Zemër, Fol. Klimën ma të mirën e mora, ndash të thotë, ndash të nxehtë, fill nes pe vinë mi montu shka ishin këta. Mirë bo. Shka ke që këmo? Shka ki martesë, s'o ka fol qika kur gjo? Ne më po zotë se më tranoj. Një herë thashtë në stollë më ma këshyrë, një herë nuk mu gjithë. Se më po shka ka të bën qika, dul me neve që sa mirë gjithë ditën e mshel, po? Po për fort mirë, gjithë ka më shkoj unë gjithë me bishta. E, amonit koft, hajde hec ta kqyrim më nxemin, hajde hec, hec, Hajde, hec. me s'pafshë dorët, ja më në vesh. E, zemër, na qitë punë termike, ku ta marrim? Dimrin nxehtë, faktura lirë kret, kajmak. Fol qik mo shka ki, qik se më tranoj ku mi shurdhaj vesh tu fol se ka njërë ty. Shka ki ma se s'o ka fol qika, shka ju kinë gjitë qikës? Ne bërë po zot tash se çkoj me shtëpi duhet me shtëpi i la, duhet me bo hongër, plus ata tranojsha kush e di shka kanë bërë shtëpi, ma kanë bërë shtëpi lodh tash. Pse mër mi la qikën qika veçën kërkës, e ka të me qelav qikën tu la? E bërë nuk di gjë që ke familja jote shë e shkollë një herë nuk mu gjetë për dy herë. E pse mër, po i kanë mërë punë të veta dhe ata? Alba, unë s'di gjë shka për lipi me dojë, unë ma mirë më dhe të shtëpi krejt që ty si qurë. Hajde me, hec, hec me mu, Ej, hec me para. Alban! shka ki mër Ku qika? ku që flakru më më qika na hupi qika, ku shka një qika? Ej, që mër qikën ku kin dorë? U, ku se flakroj më më s'marr sho qik më dorë, më s'marr sho. Ku çfarë fije, vaki të zotit, hec. Dar janë ngulë ori zemër. Thujt babit hajde shkoj me qendër doktor se ka lodra të me lujt klashe shkret. Jo, nuk du me shku në lodra, unë nuk i tham babit. Thuj qik se nuk e kom dertin të llore, po më të me blera feston për vete që jam me cukla krejt. Thuj qik më thëmë. Ej, zemër, e kryva kret, për herë, njes me vim pi montojnë. Her pash, Alban. Pa, po, bes. A të shkojmë tash si qendër doktor ta pim kaj kafe të ri pak Par qendë traktore me këtu fagush bre, si cent car gjës mo, fill për gjakon. Qika ma ka lyp Alban mi qun lodra mirë këtu Këtu po. të ka lepa. Hajde, për shkuar. Se që nëse ko për veti valloj. Hajde, Hajde. okej, ama duhen babë. Ditën e mirë, faleminderit shumë.